Përshëndetje të dashur televizionist të Radio Televizionit Shqiptar, ja ku takojmë sërish bashkë këtu në stacionin Roz me mua Krisën për të folur për më të reja të botës së showbizit shqiptar dhe atë të huaj, për t'i komentuar paksa, për të parë çfarë po ndodh, për t'u updateuar e shumë gjëra të tjera goxha interesante. Dhe pa humbur kohë, të fillojmë me lajmet e showbizit shqiptar. Aktori i njohur Florian Bina i manti deklaratës së fundmi në rrjetet sociale ka treguar se për disa kohë do të heqë dorë nga angazhimet e tij, nga aktrimi, nga punët e tij profesionale, pasi tashmë ai do t'i përkushtohet pak më shumë familjes. Gjë e cila ne të themi ka ngjallur jo pak reagime dhe fansat janë habitur përse ky ndryshim ose ky vendim i aktorit, por që le të themi është diçka më së kuptueshme. Të gjithë kanë nevojë që të kenë pak të marrin pak kohën e tyre, të largohen nga ekrane, të japin më shumë vëmendje familjes, pse jo? Sepse jo pak mund të themi që Flori për shumë kohë ka qenë goxha i angazhuar me programet e tij e shumë më shumë projekte të tjera. Kështu që e presim Florin të rikthehet shumë shpejt në ekrane, sepse që gjithë publiku e do. Okej, tani do të kalojmë tek Robert Berisha, tek këngëtari i njohur Robert Berisha. Roberti, le të themi, ka fumbuar paksa personazhet, jo më kot, pasi ai është shprehur se ata kanë filluar të bëhen pak më ndjemdhënj. Dhe kjo arsye ka ardhur pasi këta personazhe, si duket, nuk kanë më dëshirë të dalin në intervista, pra të shfaqen, të japin deklarata, të rrëfejnë detaje nga jeta e tyre. Dhe gjë duket se e ka prekur pak Robertin, pasi edhe ai vetë drejton një program televiziv, ku ka shpeshherë të ftuar. Dhe është, le të themi që kjo gjë është vënë së fundmi, apo jo Sara, me personazhe të cilët zgjedhin të mos prononcohen shumë në intervista, në daljet e tyre televizive, apo jo? Dhe edhe Sara më miraton, në fakt është diçka që është vënë së fundmi, pasi tashmë të gjithë personazhet e kanë kuptuar rëndësinë e imazhit të tyre dhe zgjedhin të prononcohen në rrjetet e tyre sociale, në profilet e tyre. Pra çdo deklaratë, çdo projekt i ri, çfarë lloj gjëje që ata kanë, çdo angazhim, zgjedhin ta tregojnë vetë ata në profilet e tyre për t'i mbajtur të fansa sa më të updituar. Gjë e cila le të themi ka sjellur pak problem për ne që kemi programe televizive. Dhe këtë gjë e vuri në dukje Roberti, që i cili ishte edhe një kunj hapur. Okej, tashmë kalem tek Dafina Zeqiri. Dafina Zeqiri, një ndër artistet e cila shpeshherë guxon me lukun e saj, ndryshimet janë shumë të shpeshta, është një personazh le të themi që mbahet për stilin që ka në estradë. Dhe ajo së fundi ka prerë flokët, është bërë pjesë e një trendi të fundi që jo vetëm ajo. Sara, mendon edhe ti që çfarë lloj gjëje që Dafina bën i shkon, duket një yll i vërtet. Dhe Sara thot që për më tepër bëhet një model për të gjitha këngëtarët shqiptare. Duhet ta themi, Dafina është një frymëzim, është një div shqiptare. Po ju cuna, si mendoni? Mendoni se Dafina është një yll? Po, thonë cuna, Dafina është një yll. Edhe unë personalisht e kam shumë qef, e kam thënë gjithmonë, dhe i shkojnë shumë flokët e shkurta, si të gjata, madje Dafina ka qenë nga ato personazhe, nga ato këngëtare, le të themi që jo pak, sidomos në Shqipëri ka rrezikuar me lukun që i ka qithur komplet flokët e saj. Kjo ka ndodhur rreth 3-4 vite më parë, rreth periudhës së Covidit, mos gaboj, dhe ka qenë, nuk e di. Nuk ka gjë që nuk i shkon kësaj artisteje. Sara Hoxha, do kalim pak tek Sara Hoxha, një nga emrat dhe një nga personazhet që është komentuar shumë së fundmi në rrjet, sidomos me ndarjen, është shumë përfolur nga reperi Ledri Vula. Një lajm të cilin nuk e kanë konfirmuar ende mas kaq shumë muajsh, por ajo çka kemi parë është se Sara ka nisur pushimet me miqtë e saj, ku ka marrë dhe të voglën Point, dhe në rrjet pa disa ditë më parë u përfol sa kjo mund të kishte nisur një romans me reperin gjerman Loco. Dhe këto zëra ajo i hodhi më një herë poshtë, pasi në postime në rrjetet sociale, ky është reperi që ishte përfolur, u shpreh se këto janë thjesht miq, janë miq me njëri tjetrin, nuk ka asgjë më shumë. Edhe Sara thot, si mund të shkojmë nga Ledri Vula te ky reperi? Nuk e di si e mendojnë njerëzit këtë. Nuk është aq keq Sara, por prapë lidhim ne kemi më simpatik. Meshkujt shqiptar janë simpatik, duhet ta pranojmë këtë. Por një gjë tjetër që vumre tek postimi tjetër i Sarës ishte që u shpreh
se paqja saj tashmë mendore, qetësia saj ka më shumë vlerë, më shumë rëndësi se sa të tregoj të vërtetën ose të jap shpjegime. Le të themi se kjo mund të jetë deri diku, mund këtë lënë të nënkuptohet se ajo ka zgjedhur të mos reagoj kurrë për lajmin e ndarjes nga Ledri. Kështu që ka zgjedhur të qëndroj jashtë kësaj gjëje, të shijoj jetën e saj, të vazhdoj pushimet. Sara më thotë a mendon se janë ndarë. Unë mendoj se mund të jeni një krizë, mund të jeni një lloj pauze në marrëdhënien e tyre dhe kam shpresa se mund të rikthehen. Sara thotë që një pauzë kaq e gjatë nuk mund të ndodhë dhe mos kur në mes ka një fëmijë. Unë mendoj se dhe mundet, si dihet kur. Never say never, thonë, kur më stuaj kur. Nëse mua më pëlqejnë si çift, i kam shumë qef, kështu që shpresoj të rikthehen. Dhe pa unë burkot, kalim dhe tek lajmet e showbizit të huaj. Diçka që ka rënë në sy së fundmi, ka qënë dalja publike njërin nga fëmijëve të Michael Jackson. Djali Michael Jackson, Biggie Jackson, i cili është vetëm 21 vjeç, ai i ka shumë të ralla në fakt daljet e tij. Kjo gjë ka tërhequr sigurisht vëmendjen. Ai është parë në paraqitje publike në Las Vegas së bashku me vëllezërit dhe motrat e tij, pasi morën pjesë në një shfaqje Cirque du Soleil të One, për ndër të asaj që do të ishte edhe ditëlindja e 65 e Michael Jackson. Gjashmëria është deri diku me Michaelin. Fakt e kemi vënë re që të fëmijët e Michaelit që të vegjël e deri më sot nuk janë shfaqur shumë në publik, nuk ka qenë pjesë e showbizit, e skandaleve, kanë zgjedhur të jenë më të rezervuar. Edhe këto, shumë e shumë të tjera. Po që ka tërhequr gjithë vëmendjen në fakt, dhe është i vogël. Është më i vogli. Po që kam bile zëshëm se Michaeli, thot Sara. E i e në Michaeli të ka. Duhet ta themi, nga partner. Vjen e Michaeli të ka. Okej. Okay. Tashmë do të kalojmë tek Gigi Hadid dhe Bradley Cooper, në një nga çiftet shumë të përfolura së fundmi në Hollywood. Dhe më në fund ata kanë pranuar dhe romancën e tyre. Ata tashmë i shikojmë bashkë në publik, të përqafuar, të kapur për dore, një romancë e cila përflitej për disa muajsh dhe më në fund u konfirmua. I shikojmë dhe në aeroporte, dhe në rrugë, dalin pak pik problemi. Madje thuhet se supermodeli tashmë ka takuar dhe nënën e aktorit. Duhet të kujtojmë se Gigi ka dhe një fëmijë, Kain, 3 vjeç, të cilën e nda me Zayn Malik, ish partnerin e saj, me të cilën u nda disa u bën vite, le të themi, mund të jenë 2-3 vjet që janë ndarë, për shkak të disa problemeve madhore, u akuzua Zayn atëherë se goditi me shuplak nënën e Gigit. Njerëzit thonë se shkonte më shumë me Zayn Malik, do u mendoj se shkonte më shumë. Zayn ishte goxha simpatik. Ishte një çift shumë i bukur, pse dhe Bradley Cooper nuk ngjaqe i Sara. Janë të lezetshëm të dy. Edhe Bradley është aktor i bukur, duhet ta pranojmë. 50 vjeç thonë çunat. Pse nuk mosha nuk ka lidhje ndonjëherë, nëse dy persona duan, ja dhe çunat të thonë, nuk ka sens. Nuk ka rëndësi. Kur ikën dashuria është problem, thot Sara, çuna. Fillon pastaj të dali në pah ky problemi moshës. Tashmë, ndalemi pak të një nga sherret më të përfolura së fundmi, që është Nicki Minaj dhe Megan Thee Stallion. Një sherr i cili ka degraduar rënd, le të themi, e gjitha nisi në fakt kur Megan thumboi dhe i bëri dis Nikit në këngën e saj, ku vinte në pah, le të themi, ligjin e Megan, i cili në Amerikë është një ligj federal në SBA dhe u kërkon autoriteteve të publikojnë informacione mbi rastet e ngacmuesve dhe abuzuesve të fëmijëve, gjë për të cilën është akuzuar reperi, ose më sakt partneri i Nicki Minajt. Disa kohë më parë ai aty i hodhën disa akuza se kishte ngacmuar, kishte përdhunuar një fëmijë, edhe duke qenë se Megan e përmendi këtë gjë, nuk mungoi as edhe reagimi i Nikit, i cili ishte ende dhe më i fortë. Niki i ka përmendur në rreshta nënën e ndjerë të Meganit, me të cilin e shprehur se edhe ajo kur gënjen zëbe për kokën e nënës së saj, të cilin nuk e ka më gjallë. E sherri ka degraduar pastaj me këto fjalët e rënda në diset edhe në këngët në tekstet e këtyre. Dhe sherri si në shqiptarët thotë Sara që zëmbe kokën e mamit. Po pra ndërsa Niki i akuzon se gënjen dhe zërbe
kokën e nënës së saj të ndjerë. Po, janë deklarata të forta këto, le të themi, dhe si dy repere shumë të fuqishme në Hollywood dhe në industrinë e muzikës, to në fakt kanë qenë dhe mikesha, kanë bërë dhe bashkëpunime bashkë. Dhe realisht kjo gjëja po sjell goxha reagime dhe fansat janë shqetësuar pse këto gjëra, pse këto përplasje mes njëra tjetrës. Nisa, po ta marrim, nuk është se i kemi shumë të dashura reperet ose reperët mes njëri tjetrit. Gjithmonë ka kështu përplasjesh, disë këngësh. Kjo gjë ndodhe në Shqipëri. Kemi plot ka ndodhur me reperët dhe artistët tan. Kemi edhe këtu në Shqipëri reperët tona shqiptare, Taina, Dafina, Rina, për shembull që kanë përplasje mes njëra tjetrës. Por që nuk e di si do shkojë ky muhabeti këtyre, po çik si rënd është. Nuk është ai që lehtë për t'u kaluar. Tashmë do të kalojmë tek Adele, tek këngëtarja e njohur Adele, e cila për disa kohë tashmë është parë për ndryshimin drastik në rënjen e saj në peshë. Adele ka rënë pothuajse 50 kile. Duhet ta pranojmë, ka qenë një ndryshim dalja e saj më pas. Sara thotë që ky është fiks rasti kur ti ndahesh nga partneri jot dhe transformohesh për mirë. Pra ti lulëzon sërish. Dhe ky është rasti Adele, e cila pas ndarjes divorcit nga bashkëshorti i saj, të cilën e ka shprehur dhe më parë se nuk e ka përjetuar as pak mirë, tashmë e kemi një Adele krejtësisht të re, po shijon dhe romancën e saj gjithashtu. Dhe e shprehur se në fakt ajo bën palestër 6 herë në javë dhe vitet të fundit gjithashtu i ka dhënë lamtumirën dhe alkoolit, ka hequr dhe dorë nga kafja, pra po mban dhe një regjim strikt. Gjë për të cilën duhet ta përgëzojmë, jo të gjithë e bëjnë. Pak të nga kafja, unë personalisht nuk heqë do të dorë. Duhet ta pi me se s'bën çdo ditë. Po ju Cuna, rrim do të pa kafe? Jo, thonë Cuna, t'ka shance. Pa kafe, pa cigare. Tipik shqiptar. Tashmë do të kalim tek filma. Sot për ju, kemi përzjedhur filmi Through My Window, Looking at You, i cili është një film amerikan që do të tregoj një nga historitë më romantike dhe më emocionues të këtij viti. Filmi do të tregohet nga perspektiva e një vajze të quajtur Raquel, e cila ka rënë në dashuri me komshiun e saj, por akoma nuk ka arritur t'ia tregojë atij se ajo e ka qef. Gjatë filmit, ajo do të përpiqet të krijojë një skenar ku do të jetë në gjendje ta fitojë dhe dashurinë e atij dhe të krijojë një marrëdhënie të sinqertë dhe romantike së bashku. Filmi pritet të publikohet me 4 shkurt, kështu që ndjekim trailerin. Dhe tashmë do të kalojmë dhe tek seriali, dhe seriali që kemi përzgjedhur për ju sot është seriali i cili mezi po pritet nga fansat, Avatar The Last Airbender, i cili është një film që arriti të prekte fëmijërinë e miliona njerëzve në mbar botën dhe do të vinë në ekranet e Netflix. Avatar The Last Airbender është një nga serialet amerikane i financuar nga kompania Netflix. Seriali është i bazuar mbi serin, ose më saktë serialin animuar të viteve 2000, i cili arriti të fitonte një popularitet ndërkombëtar dhe të transformohej në një nga serialet më të shikuar të gjitha kohërave. Ai konsiderohet gjithashtu si dhe një nga historitë më të veçanta në botë. Seriali pritet të publikohet me 22 shkurt të këtij viti dhe të jap një magji dhe një emocion të vërtetë. Për më shumë le të ndjekim trailerin. E tashmë do të kalojmë te Kanye West, një nga reperët dhe një nga artistët i cili nuk mund të ndali dot se qëndri larg skandaleve. Së fundmi ky është përplasur me një gazetare në rrugë, me të cilën më saktë, ajo e ka pyetur nëse ja ka hequr të drejtën e lirisë së fjalës partnerit të tij Biancës, gjë për të cilën në reperi është përfolur së fundmi, dhe ky ka reaguar shumë keq. I ka marrë telefonin gazetares dhe ka filluar të zihet me të shprehur se që janë këto pyetje idiote, si mi bën këto pyetje, unë jam një superhero, si mund t'ja ndaloj unë të drejtën dhe lirin partneres time, e shumë e shumë gjëra të tjera, duke qënë se kjo ka qënë gjithashtu duke hikur në fakt dhe tek ceremonia Walk of Fame të Charlie Winston në Hollywood, shumë njerëz janë përpjekur dhe ta qetësojnë situatën në rrugë, pasi ai e ka marrë telefonin gazetares dhe kjo ja ka kërkuar, por videoja që po qarkullon në rrjet, gjohet në fakt kur edhe reperi gjithashtu i thotë se përgjigju pyetjes, sepse dhe unë duhet, se si që unë duhet ju përgjigjen pyetjeve tuaja, që si mi bënin këto pyetje të tila. Si me ndonë ti, Sara, me ndonë se ky realisht ja ka hequr të drejtën e fjallës partneres të ti? Sara pranon dhe thotë që po, e ja ka hequr të drejtën e fjallës partneres të ti. Dhe unë nuk e kuptoj thosë çfarë fitona në këtë mes. Në fakt, e bëjnë dhe për hir të vëmendjes. Marketing është çdo gjë sot,
dëgjosh për famë, për zhurmë, për skandale, dhe ajo që ka vjetër është që ka një shfaqje, si se shikojmë dhe këtu, imbuluar nga kokat e këmbën, ndërsa partneria ti është zhveshur nga kokat e këmbën. Edhe miqtë Biancës gjithashtu janë shqetësuar në fakt që nga ky ndryshimi drastik i saj, se dhe në rrjetet sociale ajo nuk është më aq aktive sa ka qenë më parë. Ja mund ta shikojmë se si shfaqet Bianca dhe si del Kaini. Si mendoni ju, Cuna, ju duket normale kjo? Në një marrëdhënie? Cuna thonë që ajo duket që në foto që nuk është e lumtur, është e mërzitur. Ka një ngjashmëri me Kim Kardashian, duhet ta pranojmë. Ngjan shumë, është tamam një si motra binjake e Kim Kardashian. Edhe në forma trupore kanë krahasuar gjithashtu. Madje Biancën duhet ta rikujtojmë dhe këtë që vjen nga një familje që ka shumë probleme me ligjin, ë? Xhaxha i saj ka qenë kriminal në Itali. Shumë probleme, edhe në kjo gjë gjithashtu shkaktoi shumë zhurmë në rrjet, se si Kanye West martohet me dikë që ka këto probleme të tilla. Dhe pse të gjithë thonë që ai nuk e kaloi as pak mirë ndarje nga Kimi, sepse ai nuk dëshiron të ndajë nga Kim Kardashian, por duket se ai gjeti sërish dashurinë dhe kanë kohë që janë bashkë. Dhe po bëjnë buj dhe zhurm dhe skandal në çdo dalje të tyre. Sara më thot në regji që ata duken sikur nuk kanë dashuri fare me njëri tjetrin, në fakt duken shumë të ftoft, po të shikojnë në foto dhe fytyra e Biancës, le të themi, nuk është nuk qesh kurr. Nuk duket sikur nuk kanë as pak kimi. Duhet ta themi këtë. Mund të jetë një kompromis midis të dyve. Yes, mund të kenë firmosur një kontratë para me para martesore, si që kanë këto jashtetit të Hollywoodit që për hir të famës, që ndrojnë bashk, martohen në thonjza dhe ja ku janë, në qendër të vëmendjes. Të gjitha mediat e huaja flasin për këta të dy, në çdo dalje që ata bëjnë. Edhe një pak herë ka ndodhur që edhe Kanye West ka pasur përplasje me gazetarë, nuk i kanë pëlqyer pyetjet që i bëjnë, ushtron dhunë, mund të themi, pra i hedh telefonin, i shtyn, dhe duhet të theksojmë dhe një detaj tjetër, që pas gjithë këti sherri që patën, pas kësaj përplasje, Kanye West i ofroi një vend pune gazetares. I thashë të bëj gazetari aty. Ndodhi dhe kjo. Nuk e di pse e bëri këtë gjë, por mbase u ndje fajtori që reagoi ashtu, mund të jetë dhe kjo. Si dihet? Nëse për gazetaren do ishte një vend i mirë pune, Kanye West mund ta paguante shumë mirë. Mendoj unë, më mirë se sa aty ku punon. Marrim parasysh pasurinë e madhe të Kanye West, gjithashtu. Tashmë do të kalojmë tek video e ditës. Dhe videoja që kemi përzgjedhur për ju sot është e dy artisteve më të mëdha, artisteve që unë i kam shumë qef, Rihannës dhe Beyoncé-s. Evolimi i tyre në veshje për gjatë viteve, mund të shikojmë ndryshimin në stil. Gjithmonë kam pasur stil që nga vitet 2000 deri më sot. Kështu që le të ndjekim videon dhe të shikojmë me detaje. Disa ditë më parë, le të themi Silvie Kasapi, bashkëshortja e këngëtarit të njohur Shpat Kasapi, shqetësoi të gjithë ndjekësi me deklaratat ku shprehej se kishte kaluar një vit as pak të lehtë. Ajo kishte pësuar një gjendje të rënduar shëndetësore, nga ana psikologjike, kishte kaluar depresionin, kishte kohë që nuk ishte e lumtur, dhe këta tashmë në fillim të vitit 2024 morën vendimin e rëndësishëm për t'u larguar nga Maqedonia e Veriut dhe për të ardhur drejt Shqipërisë. Ata kanë nisur tashmë jetën e re në Tiranë dhe këtë gjë e ka treguar Manti një postimi së fundmi në rrjetet sociale, ku duket se djali i tyre i vogël ka thyer televizorin. Ajo dhe e tregoi dhe në Insta story dhe gjithashtu konfirmoi se ata tashmë kanë nisur të jetojnë në Tiranë, të fillojnë çdo gjë nga e para, dhe pse jo dhe Silvia gjithashtu të shërohet, të rikuperohet dhe ja, më saktë ka shkruar edhe këtu Roeli e nis mbar Tiranën, duke treguar më së miri që tashmë ata do të jetojnë këtu, do t'i kemi këtu. Shpresojmë t'i marrim në program, apo jo Sara? Ja një çift goxha i lezetshëm. Dhe shpresojmë që edhe Silvia gjithashtu ta kaloj këtë gjendje të rënduar shëndetësore që ka pasur këtë kohë, dhe të jetë sa më e qetë dhe sa më e lumtur. Jeta është e gjatë. Tashmë do të kalojmë te kënga e ditës, pasi kemi mbërritur edhe në fund të programit. Për ju kemi zgjedhur këngën Could I Have This Kiss Forever e Whitney Houston dhe Enrique Iglesias, një këngë e cila është publikuar.